Yeah, I'm gonna have it. For a man in a decent force, just cause he might learn, look this at them, this up for me. And Mula. Bomboni, my skunk kiss loves it for you. Super. Mula. Yeah, yeah, yeah. The big Christian met the door. O zysh po mos na provoko, zysh. Unë provokoj? Zysha, e ka kalu moshën e provokimeve. Jam e këput me të shi. E mylla. Duket se nuk po e mbyll o zysh, po e hap më shumë. Këtë drejt. Jam hutu pare. Nuk e prisje nga ju këta. Nine kjo, gjithë kohës me dhëmë për jashtë, sot e ka mbyll gojën. O zysha, do të flasësh me mamin tim? E mush ujnë? Jo, në fakt ujnë e këna zhjithë si gjo, se këna bëj pusmund mes lagjës e ne e krymat mua betë. Bravo, e pas e zhjithë edhe me provimin. O zysha, do është merita jotë mi zyrë se ne e ke shpjegu mësimin aqë mirë online sa nuk di që atë fem, do më thonë. Bravo, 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 edhe mendoja do kaloj sezonin unë, duke fol me këta, jo pa më një gjoni, jo pas më shikoni, jo pa më shikoni, jo pas një gjoni. Kromi. O zysha, që bëhet? O, ke gjenë mirë, shumë. Në i nime? Jo, jo, janë shumë mirë, pasilë janë shumë mirë. Ja, ma jo. Pa. Me vërtejke? Pa. O zysha, më një gjonë mund se janë shejtonë e këta të gjithë. Ta qisin, ta qisin shejtonë e kopis atjes kur ta mërë menja, se kena qenë dhe në studenta, më zysha. Pas ke maru shkollë ti e në puno për të gate? Ja përroj e shkollë, zysha. O mësus mi jamë në unë si ty. A mësus, e? E të mëse i katë më poshtë, amë. A, që ke katë dytë? E pën katë dhetë. Ta kema që po kësho? O, më zysha mësus me gjimnazët, do më thonë. Pa pra, letërsi, e? Ja për muzikë. Që që? O, më zysha duke më gjonaj tip romantiku në ty Po mësus i skulturë jam u me ekra mere, me gjona, me pompa. Shome, shome. Nejse, zyshe, ika i erun se mduke t'i kapëm një aty kopja ani. Ika, gjithë mira, zyshe. Parim derit. E na që këtë i katë më poshtë. O, zyshe. Po. Turi, nuk ardhur sot? Turi. Me që keni, hapët bomët e? Kështë është turi, me? Si se një fëturi, një zyshe. Turi e shoku jonë, zyshe, që gjdo klasë. Gjdo klasë? Edhe në gjenë se se ma ka menë unë. O, zyshe, turi është emigrant. Êshtë aji që mori varkën edhe i ku kjo zyshe. Marjo, marjo, të një e kuptova. Eta. E, dhe gjo. Pytja turit vjetë ishte pak e vështirë. Donë të pak për kushtim. Po, di dhja që është të gjia. O, zyshe, po. Sa ke folë sot, o zyshe. Asë në mësim online nuk shti se ka shumë. Kishtë e marë mallit ke qenë. Se folë online, ikë interneti, me që pa folë hiqë. Ajë tani, 2 minuta ko keni, hasë. Baruam, zyshe. Baruam, zyshe. Baruam, zyshe. Baruam, zyshe. Ja, Maria. Po, po. Ja. Gjithë? Po, gjithë. E në ti kosa dretarite? Edhe unë, po më fakt, po bëja 2 minuta, po thashtë të kontrolloj, më s'ka në nga bim, në një gjëkë shumë. Bravo, shumë, falë babit. Edhe tizësh. Hajtë ashtë, hitë. Zha, besoj se nuk bënon shumë, a do vishë t'i shkafe? Po, do vishë shka. Jo, vërte, vërte. Në keni në ru, jeni korrekt, keni në ru familjen. Shkollën, shëqënin, e në internetin! Falje, zysha, jo që mbaruan provimin, po edhe në kore kort. Bravo, bravo, e unë të dhe një kënë, po, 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 po. Një kënë një. O, më suë e sena, shurë, ne të duam shumë, ti për ne jenë në ba. Qa, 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 Jam shoku me zyshën se ishit skandal! As vesh muzike, as zë për muzik, i këtë ashtë të kapja, edhe... Pacim, pacim, pacim! Në kesh marë mali. O! E sash?
Provimi anullohet. Teza ka dal në rrjetet sociale. Amër fmit poshtër. Amë e kuptosha unë me mashit së poshtë juve. Atë ka më atërë guherës tjetër juve. Hajde këtu, hajde.